A është Partia Demokratike një parti e cila është gatshme të bëjë një koalicion për hir të pushtetit të karrikeve? Përgjigja është e prerë jo. Jo. Por është e gatshme për një betejë frontale me korrupsionin dhe me krimin. Frontale me çdo çmim e me çdo kosto. Dhe pa asnjë kompromis. Pa asnjë kompromis. Ta keni tre herë që ta luani dhe në arkiv. Pa asnjë kompromis. Shqipëria sot është katandisur në një vend të kategorisë së fundit në Europë për shkak të kriminalizimit vendimarrjes, ngritjes së korrupsionit në sistem, duke kapur edhe një herë çdo hallk qeverisjes, siç thotë raporti i Departamentit të Shtetit, dhe humnerës ekonomike ku e kanë sjell Edi Rama dhe Ilir Meta. Dhe prokupimi im i Lulzim Bashës, kryetarit Partisë Demokratike, kryetarit opozitës, nuk është as pak as individi Edi Rama, as individi Ilir Meta, por është individi dhe qytetari shqiptar hallet dhe problemet e tij. Dhe i gjithë fokusi im është t'ju ofroj së bashku me qendresën opozitare që është detyre imja, edhe alternativën dhe rrugën e daljes nga kjo situatë. Dhe të siguroj që kjo rrugë dalje nuk ka mundësi të kalojë nga arkitektët e kriminalizimit të vendimarrjes dhe të qeverisjes në Shqipëri dhe personat në të cilët korrupsioni dhe me lidershipin e cilëve korrupsioni po kap majat panjohura edhe për Shqipërinë këto 25 vite.